Dezinformata, propaganda është një prej veglave të luftës dhe ne i trajtojmë si të tilla. Ato janë absolutisht aktive këtu në rajon, më pak ose më shumë në vende të ndryshme të rajonit dhe janë prezente edhe këtu. Kanë qenë prezente gjatë gjithë kohës edhe në të kaluarën në forma të ndryshme, tani janë intensifikuar edhe më tej. Qeveria ka ndërmarrë disa masa në këtë drejtim, ju e dini që ka ndërprerë emetimin e televizionit shtetëror rus këtu në vend, mirëpo sigurisht se nëpërmjet forma, platformave të ndryshme rajonale ato vazhdojnë të penetrojnë këtu, por edhe prej nëpërmjet platformave vendore. Kishte një analizë të një organizate joqeveritare e cila krahasonte numrin e publikimeve për Ukrainën dhe për Rusinë dhe ju e shihni se ka një pothuajse një baraspeshë në këtë drejtim. Që do të thotë se ashtu siç publikohen faktet dhe e vërteta, me aq intensitet publikohet e pavërteta dhe lajmi lajmi i rremë. Që do të thotë se është një intensitet i cili është veç më i rrezikshëm në krijimin e opinionit publik, në keqpërdorimin e emocioneve të njerëzve. Pastaj e gjithë kjo ndodh në një terren terren të papërshtatshëm për shkak frustrimeve që kanë njerëzit me rrugën e bllokuar evropiane, kompromiseve të shumta në të cilat ishte detyruar vendi të kalon në këto vite dhe gjithë ajo energji e pakënaqësisë, energji e frustrimit të njerëzve, tani në mënyrë precize kanalizohet për të arritur qëllime konkrete. Në një të thyhet besimi ndërmjet njerëzve dhe institucioneve, kjo mendoj që ka qenë një prej caqeve kryesore, për shkak se në moment kur njerëzit i theni në besim ndaj institucioneve, pastaj ato bëhen lehtë manipulueshëm. Pastaj institucionet bëhen të parëndësishëm në marrjen e vendimeve, në rekomandimin e vendimeve konkrete dhe pastaj kjo e vështirëson qeverisjen, menaxhimin në përgjithësi.